bëhemi pjesë, por përkundras dhe jemi gatshëm të bashkojmë forcat për t'ju kundërvën një situatë sherri dhe një situatë konflikti. Ne duam një paqe që të funksionojë për njerëzit dhe duam që njerëzit kenë më shumë shanse, më shumë mundësi, më shumë punë, më shumë të ardhura dhe jo më shumë pralla dhe historira heroizmash. Heroizmat i përkasin të kaluarës, ne nuk kemi nevoj për heronjë të rinjë në rajonin tonë, ne kemi nevoj për modele të reja të cilat të frymëzojnë të tërë për se si t'jemi më inovativ, se si t'jemi më kreativ, se si t'jemi më eficient, se si t'i bëjmë ekonomitë tona më të forta, se si të stimulojmë zhvillimin, se si të rrisim aftësitë e njerëzve tanë për të përballuar një botë që bëhet gjithmonë më vështirë dhe më komplekse. Faleminderit. Zahvaljujem se. Čuli smo šta su bile teme sastanka. Kemi dëgjuar temat e sastankit. Media, ukoliko imaju pitanja, da budu u skladu sa temën. I lutem, përpyetjet tuaja të jenë vetëm me temën. Filloj me mysafirët. Redi, hvala. Klesiana Omeri, Klan News. Një pyetje fillimisht për kryeministrin shqiptar, zoti kryeminister. Po, kryeministrin e Shqipërisë. Zoti kryeministër, përsa i përket të takimeve që këshvilluat në Kosovë dhe refuzimit që i bëri ftesës suaj zoti Kurti, a ndryshojnë marrëdhëniet mes dy qeverive Shqipëri-Kosovë apo edhe marrëdhënia juaj me zotin Kurti, duke qenë se ju vetë keni deklaruar